Të dashur qytetarë, e nisëm vitin me zgjedhje, e mbyllëm po ashtu me zgjedhje. Katër palë zgjedhje gjithsej, duke përfshirë edhe raundin e balotazhit në 17 komuna. Secila ishte e lirë, e rregullt, pa incidente dhe me rezultate të pranuara nga të gjithë. Kosova më nuk ka nevojë ta kalojë testin e demokracisë. Kosova është tashmë shembull i demokracisë. Ju falënderoj për angazhimin dhe mirëkuptimin, ju përgëzoj për pjekurinë e lartë politike dhe qytetare. Jam i nderuar tej mase për besimin që na e keni dhënë për të vazhduar shërbimin ndaj jush si njerëz të këtij vendi dhe ndaj vendit si republikë sovrane me përkushtim dhe përpikëri edhe për katër vitet e ardhshme. Ndërkohë, përkundër sfidave që vetëm sa na gjallërojnë e maturojnë si shoqëri dhe si institucione, shumë gjëra kanë ecur mbarë e pa pengesa. Viti 2025 ka qenë vit i njohjeve të reja. Për herë të parë pas më shumë se 10 vjetësh, katër shtete të reja, të shtrira në tri kontinente të ndryshme, njohën Kosovën si shtet pavarur dhe sovran. Kujdesi dhe mbështetja për nënat lehona, pensionistët dhe studentët vetëm sa u rritën. Ushtria u forcua me armatime të reja nga vende partnere dhe anëtare të NATO-s. Të qenit edhe nikoqir, përveç se pjesëmarrës, në Defender Europe 25 është moment historik për Kosovën. Rendi dhe ligji mbizotëruan në çdo cep të Republikës e masat e padrejta të Bashkimit Evropian ndaj Kosovës u hoqën. Vitin 2026 e fillojmë me zell edhe më të madh dhe me qëllim gjithmonë të qartë. Sapo të certifikohen rezultatet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, do ta konstituojmë menjëherë kuvendin, do ta formojmë qeverinë po ashtu menjëherë pas kësaj dhe pa humbur as pak kohë, Së pari, do të miratojmë buxhetin për vitin e ardhshëm në vlerë prej 4 miliardë euro dhe ligjin për çmimet tavan për produktet bazë, me të cilin do të frenojmë abuzimin dhe rritjen e çmimeve. Mandej, do të ndajmë pagën e premtuar të 13 për shërbyesit publik në administratën shtetërore dhe atë në fillim të vitit. Do ta heqim kufizimin e punësimit për veteranët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, në mënyrë që ata të mos kenë nevojë të zgjedhin ndërmjet vendit të punës dhe beneficioneve nga shteti. Pastaj do të miratojmë pakon për përballje me inflacionin 2.0 në vlerë prej 200 milion euro, nga e cila përveç fëmijëve dhe pensionistëve përfitojnë studentët, punëtorët e sektorit privat dhe familjet që kursejnë energjinë elektrike. Ju uroj mbrëmje të këndshme, kremtim të paharrueshëm me familjen dhe miqtë. Jam zotuar para jush për siguri dhe begati. Ju siguroj një vit të ri të sigurt dhe të begat. Natën e mirë dhe mirupafshim. Gëzuar 2026.